Zona turistike e Lëpushës ka qenë dalesa radhës e kandidatit të Partisë Demokratike. Për bashkinë e Malësisë së Madhe Anton Kokaj, edhe banorët e kësaj zone kanë premtuar fitore jo vetëm në këtë fshat, por në të gjithë Kelmendin. Antoni është një ndër familjet më të mira që ka Malësia Madhe, edhe nuk gabojmë thëmë llaçarku i Shkodrës. Ka vlera, ky personalisht ka vlera familja, a burr me besë, me burrnie, me sinqeritet. I takon tamam Kelmendit për ta votuar, besoj që do të dalim mirë me këtë burr, edhe në të tina gati për një përgjithë për votim. Turaj fitore një herë, edhe si shpijak, edhe si njeri taman i Malësis Madhe, taman si që kemë pas gjithmonë Malësia Madhe. Unë kishme pas, kam pas, ja kom bërë disa herë dhe këtina deputetit si ka kenë, jena një zonë shumë e fellë, si na nuk kemë valë për telefonë. Jem drëmë si me kene në burgë burrele që i ka futë në Vërhoxha. Pse? Pa në thonë ere, pa në premtua pesjesin kullën për me marë valt, për me marë me telefon. Kena gjinë, kena thmi, kena pulladë, si që kush, ja shtetet e nuk mund na me folë, e kena shumë shtrajt jena të ligun me i Gosave, na jena si kur konopin si me ta qitën fetë. Ma mirë se kryetari si ka, je këtë tash i fundit, se ma mirë se këtë nuk e din kërkush, këtë ditë të tana, duhet me punua ma shumë, duhet me shkua shpi për shpi, me dasht me marë, e në Kelmend fitore në shumë, pa ta lanë si këta, ma mirë se këtë nuk e din kërkush, këtë ashtë kryesori, e nda ashtë këtë duhet me punua ma shumë ti, se ti nuk e njëtë në Kelmendin, për shumë mund jetë disa kryesorë, me kënë ma i përgaditun me dalë ti ma i fort, si me marë vodin dhe me kënë kryetarë. Mas fitores do të zhvillen të tana një ka një. Na këti me aly për shemë si të ke kula, apo nesër me hap rrugën, apo diçka. Nuk mund në sot se... Na jurojmë i herë një fitore të fel, atër mrapa do të tërkasim dherën e ti qdo herë, e shehele vetë, po të bëjë se si ka arë puna. Këta për në shtërgojnë fit për shdo ditë. Këta po qeverisin me idene i babe atyne, daje, vetëm me vra me prejme i vunë kënëp. Na kem halë prifje ma liri, për ma demokraci, për ma prifjeve në punët, për i gjanë, jo me na blokuën këtoj mënyrët. Kape se ka marë dritat, e si ke pagu për i mujë 30.000 lekë, kape e futën komisarat e rahe unë. Këdoj barbarizmit, vetëm e në Vërhoxha, baba i dije, këta se së marrë me se mund të këtë matje të rëkush. Si pas drejtuesve të Partisë Demokratike në Malësinë e Madhe, në këto ditë që kam betur, nevojitet angazhim maksimal për ndëshkimin e kësaj qeverie, që vështirësoj jetesën e shqiptarve. Gjithçka është në një të poshtet male, që ne të japim ne të poshtet në ati me votën tonë, që edhe i zëtë ditë ka metë, dhe më spritojmë që ta kërkojmë votën edhe miqve dhe shokve tonë, që të dalim mirë si Malësi, ashtu si që këna pas të ditë ma për para, dhe mos na krasojnë me atë që thotë në parlament ne, thotë për vetën e vetë, e një dhe të shokë që ka, se ata së përfajsojnë e spesojnë ata që janë aty, dhe ata, bëjtë fjallë për ne, ne që jena ata, me votën tonë dhe avadu me votën kunër, dhe ta bëjmë homës pëtej, se ka shumë Malësi që dalin homës ta në Shqipërinë. Këto punë që i përshihni janë njësë janë lidhë kontratat edhe janë njësë në kohën e Partisë Demokratike. Dy vjetë e funit nuk ka asë një sinjal, asë një, madje, bugjeti vetë ka arë 40%, madje, asistencët përbëjmë luft për ditë, sepse në njësë shkreja sa jenë alë njëgët që hisni këta, hisni ata, hisni këta, në mandere të njëmë në kone i mike përshkojnë të përpjek me hekë. Unë jam i binun edhe me Antonin shpesh herë i kena vizidu, sidomos për emergjensat dimnore, për problemet, projekte që ka, edhe Antoni është zakonisht i angazhum, e gjithë përfasusit e Partisë Demokratike janë të angazhum, që në këtë zonë, që pritën perspektivat mira, që është një zonë turistike, me nërhyme projekte të veçanta. Fatë mirëse shumë projekte janë të gatshme, edhe Antoni ka pa, edhe besoj do t'i ketë shumë prioritet.
Do të ketë këtë zonë prioritet, sepse është zonë turistike, edhe shumë shpejt ne presim që kjo zonë mu këthy një zonë jashtëzakonisht të vizitushme. Sepse dhe çdo investim që bëhet, në fund fundit qëllimi, më i pare, më i rëndësishëm është me nikun në ekonominë e njerëzve. Për nëryshe, nuk ka kuptim. Ata, unë menoj se nëse bën edhe është ai rrezik i madh që me orë një grup njërëzish prej dikan, e me orë edhe me bin një popull, se ne jenë ata që duhet për me drejtu këtë popull, kur ata asë nuk jetojnë, asë nuk e përjetojnë këtë haltë malë që këna na këtu, por ata vinë prej Tiranët, me shpijën Tiranë, edhe vinë për me në mush meren një popull që nështu përjetua atë dampë malë ekonomikë, atë fatkejsit malë që në ka asilë qeverisja, unë them që në këna drejtë morale me ullon një përgjigje, edhe atë përgjigje në apim vetëm në primit dvëtës. Unë shofë që gjithë një kërë familjar këtu, shofë edhe dim tri që janë afrua, pikrisht pra, janë afrua, po si kërë familjar, them që e përqoni, se ju i një taman, ata që e përqoni në familje tuja, të nipat, të mesat, edhe të ata që i këna në mërmalli për ta në përmjet Facebookut, edhe ta mu bo thirje shokve të vetë, për e atje, mu bo thirje se për këtë duhet me votua. Ata, s'po munën marë për me votua vetë, po i kanë shokët këtu, kanë moshat e tyne, bashkohen me ju, kanë, dhe më thonë, malë shumë, edhe menoj që fjale atyne prapë do t'jetë godice në që se ne organizohen alën këtë drejtim. Ndërsa ka premtuar për zgjidhjen e disa problemeve të komunitetit në Lepush, Anton Koka i ka kërkuar që me 21 qëshor, Malësia të largoj sistemin e futur nga deputeti Paulin Sterkaj. Malësia ka pas familje, ka pas histori, edhe vazhdojnë të kenë, edhe ka burra që vazhdojnë me majtë edhe me për cilë atë historinë e malësorve, atë cina ka hjetonve. Për ne, du t'jena tanë sigurët dhe ta mështesim të tanë njën i tjetin, po për këtë malësi e po për këtë vend. Tja fillojmë prej të kujena sot. Janë disa nevoja që duhet ishte qeshtja antenave. Nuk është qeshtja antenave, kryetari bashkisë nëse dhe bëjnë maksimumin. Ashtë kompani private, po kjo është fryma që për cilë vetë ai ministra e qeveri, ose kjo përfaqësu si kësaj qeveri që e këna prej malësisë madhe që e këna në parlament. Janë 1000 forma për me qu zonin dhe për me realizu qëllimi. Mos mendoni se do të harrohet kelmeni. Unë e di se ka shumë probleme edhe rruga edhe dimni. Ku edhe kelmeni zë da kënë ma atë sakrificë edhe atë vujtjen, po marë atë dimërorën. Ku ka nejtë me ditë tana, pa u shblëku rruga. Ju sigurojë që do të kenë edhe mjetin e vetë, ku do të gjeni edhe ju vetë djalin tuj, birin tuj për me punu në atë mjetë. Në qovë se rruga blokohet nuk është faj maj ati kryetar bashkijet, është faj juj, është faj i ati që kini zelë ju. Nuk do ju vinë dikush prej poshtë me mjetë për me punu në rrugën e kelmenit, për do jenë njani prej jush. Atë që do të i veni gishin ju vetë. Mundësia sot e drejtuosit asaj administrat është maj malë se ka kenë këto vite, se vetë pozicioni, vetë forma, dhe kena nevoj të largojmë këtë loj sistemit që nga kanë futa njërës, sidomos këto 10 vite të funit, dhe këtë përfaqësus, pseudo përfaqësus, si ka malësia male me këtë qeveri që ka sot, që gjoja deputet në parlament, tikim nga ato metoda policeske, tikim nga ato metoda ti, tikim nga i loj paniku që pretendon e që hapë, e që ashtu, që ditën që ka ardhaj në malësit male, unë s'njofë ma demokraci, po vjellën votat, po dalin fortit, po marrin kartë identitetit, po të fusin burg, po të bëjnë atë, po të bëjnë të dalin për e këti sistemit, se Ballkana pas për 45 vjetë. E harrum një pjesë, të harrojmë dhe të hekim këtë model për e malësisë male, se me presione, me santaje, nuk nërtojt jeta dhe nuk edukojnë fëmija tanë. Ti loj modelit, ti thojmë një herë për gjithmonë, largo për e malësisë male, vazhdo atë jetë atje, për policë mune me ba. Për përfaqësu si malësisë male, nuk e besoj se mune me ba. Ti thojmë rruga marë, e të kryjmë me datën 21 qëshorë, se kini me harru, se kini me pa ma këto. Se në shumë venës mundet me shku. 6.000 vetë dhe i tash kanë futën punë të më bashki. Unë nuk e di. Unë dhejmë sëtë si kam premtu e lakuj, tje. Bazë, do ulemi, do bisedojmë, do zgjellim, do përzjellim njerëzit që kanë vlerë dhe kanë aftësi me menaxhu dhe me drejtu në atë zyrë ku do të shkojnë. Mbështetja turizmit malor mbetet një nga prioritetet e kandidatit të së djathtës në Malësitë e Madhe, pas fitores së zgjedhjeve vendore në këtë bashki.